Rushnjarë shfaqjet e rrezikshme në portën e Elbasanit me anë të një goditje këndi, ku ndonë gjuan me kokë, por topi përfundon sërish jashtë. Në minutën 25, Verdhë Blutë humbi një rast të pastër goli me anë të Xhapës. Janë sërish vendasit që vihen në kërkim të golit. Merxha krosson nga e majta, pas një rëmuje në zonë, topi largohet nga mbrojtja rushnjare. Në minutën 40, Elbasani arrin të shënoj golin e avantazhit, ku Amataj, pason bukur të Yshmeri, i cili i betëm me portierin Spaho, nuk gabon. Pjesa e parë mbyllet me rezultatin 1-0 në favor të vendasve. Në pjesën e dytë, trajneri rushnjar Malko bën zëvendësimin e parë në skuadrën e tij. Lë fushën kapiteni Gentian Çela dhe futet në lojë Korreshi. Rushnjanët vijnë në kërkim të golit të barazimit. Në minutën e 70, miqtë rrezikojnë me anë të Elezit, i cili krosson topin nga e majta e Sulmit dhe Bubeqi në zonë Gjuan, por topi godesh fyllën. Lushnja rrezikon sërish, Gersi Arbri gjuan bukur nga larg dhe pret portieri Osmani. Pas sulmeve të një pasnjëshme të lushnjarve, Verdhë Blutë kundër përgjigjen me një gjuetje të fort nga 16 metra të Abazit, i cili e qënë topin bi traversë. Elbasani dyfishon rezultate në minutën e 85. Pas një godit e këndi nga Amataj, topin ngjeret në zonë, më pas Kacolja, gjuan bukur duke shënuar golin e sigurisë për Elbasanin. Në minutat e fundit, vendasit të rezikojnë sërishën me Bezaden i futën në pjesën e dytë lojës. Elbasani pas dy humbjeve, resht arrin të marë fitore në shtëpi, ndërsa Lushnja shënon humbjen e radhës.